Java e tretë e kampionatit kombëtar të moshëve nuk ka dhuruar rezultate shumë të mira për ekipet e akademisë Llaznia, të cilët kanë marrë një barazim dhe një humbje në ndeshjet që kanë luajtur. Llaznia u shëndet ka marrë një ditë rezultat pozitiv, këtë herë një barazim në transfer dhe për rjedhoi vazhdon deri në vendet e parë të tabelës së klasifikimit. Pas javës së tretë të kampionatit, ajo ka luajtur në 5 helmes nga Internacional dhe ka qenë një takim shumë i fortë sepse të dy ekipet ishin në pikë të barabarta në krye të renditjes. Në fakt kanë qenë vendasit ata që shënuan departman të Rushitit, por avantazhi i tyre ka qenë vetëm 4 minuta sepse kuqerbut kanë arritur të barazojnë më njëherë. Ka qenë kapiteni Enes Papaj që ka shënuar golin e barazimit dhe kësisoj pjesa parë shmytur në barazimi me një. Në të dytën nuk kanë munguar rastet e përpjekje dy ekipeve për të shënuar sërish, por gol nuk ka pasur. Dhe në fund asgjë nuk ka ndryshuar se të kon rezultati dhe përfundimisht kjo ndeshje është shmytur në barazimi me një. Me këtë pikë të dy ekipet ndajnë vendin e dytë të tretë renditjes me nga 7 pikë secila. Po për këtë kampionat, KF Shkodra ka marrë një fitore me shumë vlerë në Tiranë dhe Partizanit me rezultatin 2-1. Ndërkohë për kampionatin të rinjve, Llaznia 12 nuk ka arritur dot të gjejë fitoren e parë në kampionat sepse është mundur 1-0 nga Internacional. Në këtë mënyrë ky ekip i ka bërë një nisje aktimi i kampionatit, sepse në tre ndeshje ka marrë vetëm një pikë, por mundësitë janë për të bërë më mirë dhe me siguri që në ndeshjet e ardhshme do të vinë rezultatet pozitive të tij.